Lëreni Serbinë të qetë, kështu është përgjigjur presidenti Aleksandër Vuçiç kritikave për blerjen e armëve nga Kina, e tha se blerja e sistemit raketor antiajror FK3 është legjitime dhe plotësisht transparente, duke pretenduar se është për vetëmbrojtje dhe jo për të sulmuar apo kërcënuar paqen në Ballkan. Gjatë një video mesazhi të publikuar nga presidenca serbe, Vuçiç akuzon kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin malazez Milo Gjukanoviç për fushat gënjeshtrash kundër Beogradit dhe për hapje të urrejtjes ndaj serbëve dhe serbisë, teksa nuk i kurseu dhe ofendimet për dy liderët e rajonit. Serbia, një vend neutral ushtarak, është e vetme në rajonin e gjerë. Në cirku keni parë luan, elefant, tigra, por nuk e keni parë kur një ujk të vetmuar. Unë më me dëshirë do t'ishe gjithmonë një ujk i vetmuar se sa një hienë paturpshme dhe pamoralshme. Është edhe më keq të jesh mis që sillet rreth hienës dhe pret t'i sillet një pre, siç janë Kurti dhe Gjukanoviç. Presidenti Vuçiç shpjegoi se sistemi shërben për të shkatëruar raketat e lundrimit të aviacionit armik që do të cënonin hapësirën ajrore të Serbisë. Ai pyeti se si Beogradi rrezikon kështu Prishtinën dhe Podgoricën dhe nuk i kurseu ironit. Nëse do të bëja shaka, do të ishte më mirë për ne të blinim sprej autan, sepse është shumë e rëndësishme të mbrohemi nga mizat dhe mushkonjat, sesa nga çdo forcë ajrore serioze që ata kanë. Kurti tha më herët se qeveria e Kosovës është shqetësuar që Serbia ka bler armë nga Kina, por jo e friksuar, shqetësim shprehu edhe presidenti malazez.